Dhe vje në shprejhje edhe një mërkulli madhore, kuranore, por edhe profetike, atje pejgamberit alejhi salatu e selam, e potencuar para 14 shekujve në mënyrën më të detajuar, e që shkenca mëzise e ka zbuluar këte edhe ato krejt, vonë. A nuk është këtë dëshmije gjallë, se Allah është një, ajo është krijus, dhe se Muhammed është Rasulullah, sallallahu aleyhi wasallam, dhe se Korani është liber i shajt. Shkojmë të shofum, këtë etapa në pika të shkurtra. Fëtë Allahu azza wa jall, thumë gjalnahu nutfeten min kararin mekin. Pastaj ne krijuam njeriun, pra e bëm atë, njëherë origjina e tij ishte pej balte, pej ajkës së baltës. Harro me thonë ajka seni majshtrej diçkafit, bile përdore në sëtë arapt. Filani është min sulalet këdha, është prej filan origjine, kur dojnë me sill një origjin të mirë, diçkafin më të mirë. Filani e ka origjinën e tina, rëjt e tina në të mirë asin për filanit. Për shambull arapt se dhe kanë tradit edhe ata e ruajnë fortë. E ruajnë gjeneze në ty, në ruajnë shumë, dhe thojnë se filani është prej sulalet, prej ajkës, prej rënjës se Omer ibn al-Khattabit. Me ka dhu se në baza tjena e natë mirë, e kur është baza e mirë, edhe leos dalin të mira, edhe së dhe përdorin. Pra Allah i madhruan, pastaj për thët, thëmë gjalnahu nutfeten fi kararin me kin, e pastaj ne e kemi bërë krimin e njerëzit prej një pike të ujit, është fjala prej ujit të mashkullit. E që Allah e quan nutfe, e që në esenc, dhe me thanë, pik e ujit të këthjelt, ujit të pastërt, diçka e vequar, edhe kjo është ajk e kulluar, e diçka fit. E ujit njeri ju, për çka fit formohet, prej ushqimit. Prej ushqimi ti, njëri ju hanë dhe pen, dhe një pjesë e madhe ushqimeve të ti, shpërndahen në për qeliza, në për gjak, në për intë muskulore, tjere, tjere. Ku ka nevoje mërë vetë, Zotë ka kurdisë që ashtu, të barek e vëtë ala. Një pjesë e të pruar, respektive shte pa nevajshme, del jashtë. Qoftë në përmjet dy kanaleve, po qofte në përmjet edhe në forma tjera, se kurse edhe pe i dyllit veshit, del të pritës. Dhe aje që ashtë, ojka e krejt ushqimeve, del ujë njëriut prej të cilit krejot femijo. La ilaha illallah. Pra, është e veçanta e të veçantës. Prej të cilit krijohet femijë respektivisht ujt e mashkullit. Nutfe, fi kararin me kim në një vend të sigurt, për thëtë Allah. Pra, Allah ja mundësën me lejnë të qiftit bashkëtor që fara të hudhet në mitër vend të sigurt. Kështë ka qëtë zotë. Sigurt sepse Allah e ruan atë, e mbron atë. A i ruan dhe embron. Dhe kjo është etapa e parë. Fëkundohet me vezort dhe fillon fillojnë ditë e para fëkundimi dhe fillon çështja e krijimit. Etapa e parë. Pastaj Allahu i madhruar po na cek etapën e dytë. Thumma khalaqna nutfata 'alaqatan. E pastaj këtë pike në ujë të trash, të gjakut, të bashkuar me të femrës, ne e shëndrojmë një aleka. Aleka është gjak i ngjizur, quhet ashtu, sepse është virë në aspektin bukfal, me përkthysh që për bjen e virën, sepse është kapur, është ngjitur për murin e mitrës. Ngjitet e tash. Tash o kapur, bo pjesë e mitrës. Dhe me marrë me mikroskop,
apo me marrë me ultrazë, shef me për cilë fazat e krimit të embrionit, e shef se kjo është qështu. Në gjitët kapët tap për murit mitrës. Allah ka qëjtë aleka, të bareke wa ta'ala. Pra është etapë e dytë, me të cilën kalen embrioni, apo krimi embrionit. Pas e thëtë Allahu, fa khalaqna l'alaqata mudghatan. E pastaj, këtë pjesë të trashë të gjakut, të ngjitur për mitre, ne e bëjmë atë mudgha. E mudgha në aspektin gjuhësor, me marrë një copë mesh e me hangër, e me shtin gojë, me mërtype, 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 sa pon gojë, jo matë madhe, sa është normal, kafshatën, pa kafsha, a mu meshën, meshën, jo buken, mishën, edhe buken bënë, pa buka mund tjetë e bukët, e laktë. Mishën, me marrë me mërtype, me mërtype, me mërtype, edhe me nëzirë, me qitë ndorë. Qësë formë, është faza e tret e embrionit. Pra, simbas, fjales, aspektit gjësor në qasë së formë është. Fryti i cili është zhvillu, kjo është etapë tretë, ka hezë bukur shumë. Ka hezë kohë gjatë. Pastaj Allah i madhruar për thëtë, ta është fillën etapë katërt. Fe khalëqna lë mudhgate i dhamen. E pastaj, këtë kafshat mishi, mudhga, ne e mveshim me eshtra. Ka për qëllim, shkanë thonë u lemoja, tashme, fillojnë mjë dalojë gjimtyrë të trupit. Fillën me i dalë, mjë vrejt veshim mjë dalojë. Mjë dalojë gishtat të dorës. Ato e në eshtra. E krytë e tina. E dorë të ti. E kam të ti. Eshtra. Gradualisht, fillojnë të kryohen edhe eshtrat. Fë kësona le idham e lahma, pas taj këtu eshtra i nveshëm me mish. Nuk do të thëtë kje që njëherë janë veç eshtra pa mish, por të kryo ashtin të nvesh me mish. Të kryo ashtin të nvesh me mish. Bile fjala kësona është me nvesh se kurse teshën që e vesh. Sepse mish i bjen se kurse e mbulon ashtin dhe është se kurse me vesh me mbulu të qkafin, se kurse tesha tona që mbulojnë trupin ton. Andaj në themi jemi vesh. Pra i më mbuluar. Edhe eshtrat i mbulan Allahu me mish. Të bareke o ta'ala. Thumme anë shënahu khalqan akhar. E me pas, ne i kryojmë atë një kryes tjetër. Kryes tjetër, sepse tash, dherë me tash, ke kryes e ngurt. E vdekë, e ngurt. Por, tash më dërgan Allahu dë me lekë. Dy me laqe, të cilat i fryen me emrin e Zotit, dhe i futet shpirti dhe leviz, dhe ajmë lëkundet, leviz, ajmë është i gjallë, dhe nana ndjen fëmijën se është i gjallë, e që bokri jesë e plot. Në shënahu khalqan akhar, kërjes e veçantë, e ka krijuar i madhi Allah, te bareke o ta. E pastaj, për faktin se është, një qudi e madhe, që shbahat njeri u më kriju për i këti uji. Pes, kur o kriju kjo dënja, vetë zotit, deri tash nuk e mërë në vesh njerëzit për qkafe të kriju. Me gjithate, me gjithate, për këto fazat krijimit janë shumë të ndërlikuara. E që mësë mirë i din ata që e kanë profesion këtë punë që janë mjekët. Janë shumë precize, janë shumë përkryara. Për shambull ndërto, pse gruas i ndërpritet cikli mujor gjatë shtatë zanis. Ku shkon gjako i cili ka dalë ma heret. Pyeti, ata që e me mjekësi dhe të tregojnë, ndërpritë të gjako, sepse duhet me u lidhë një venë, respektivisht dy, me embrionin, dhe njëra gjako duhet me ishkuën embrion e moshqymet e
embrioni. Ndërsa vena tjetër, arteria tjetër, duhet me dalë ato të tepruara, të panevejshme, që janë për fëmi, duhet me dalë edhe me shkue, jo nize, jo në veshë nanës, edhe me hup me dalë jashtë, sepse jo të gjatë që ashkan në frytin e fëmijut, është në veshën për organizmin e ti, andaj edhe gruja gjatë shtatë zanis, nuk ka cikl më jorë. Kush i krijon këtu, kush i bën këtu? Pra, atë që di e madhe është, sa që Allah e përfundon fundin a jetit, fetebarek Allahu ahsenul khaliqin, i lartë madhruar të qoftë Allahu, apo është Allahu ahsenul khaliqin, krijuesi më i mirë. Kur ka ardhë të qëtu, të qëka jetë qëtu, dhe kemi krijuar pastaj thëmën shënahu khalqan akhar, dhe kemi krijuar pastaj krijes të plot, Omeri radiallahu anhu, vetë ka thonë, para se në zbrita jeti, fetebarek Allahu ahsenul khaliqin, ka zbrita jeti koranor, qysh ka thonë Omeri? Fetebarek Allahu ahsenul khaliqin, i lartë madhruar, është zotë i unë krijuesi më i mirë. Pësa ka krijuesi tjetëra? Kur thua është krijuesi më i mirë, dhe me thonë ka dhe krijuesi tjetër, por kjo është më i mirë. Në realitet nuk ka krijuesi tjetër më të mirë. Këtu kanë folët ulemaja pak, qka dhe me thonë kja krijuesi më i mirë. Dësa kanë thonë se nuk bënë me thonë se ka krijuesi tjetër, krijuesi është Allahu i madhruar, ka prodhu se ka ndërtu se ka shpik se ka tjerë, tjerë ma tjerë po, por jo krijuesi. Ndësa kanë thonë, jo bënë me thonë krijuës në aspektin figurativ. Në aspektin figurativ bënë me thonë krijuës. Për shambull, Allahu i madhruar ka thonë për Isën alayhi salam, se Isa krijon me duart e tina se zogin, pas ta i fryën, dhe i kunu tajrën bidhë një la dhe flëtëran me emre në Zotit. Pra në aspektin kuptimor, jo në aspektin real. Se dhe që tjetë krijuës e vërtetë, është Allahu i madhruar të bareke wa ta'ala. Pastaj, pra këto në pika qëkurtra, këto etapat të cilat i ka cekur i madhi Allah, thashe dhe në surët ul-Hajj, dhe këto dhe të në surët ul-Hajj kemi folë edhe me gjatë, andaj me ndesë këto nuk ka nevoj me zgjatë ma shumë, edhe pejgamberi ka cekur hadithe sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam të njëjtë në gjatë.